Në fillim, jeta në shtëpinë e madhe dykatëshe në periferi të Tiranës rrithte me një monotonie të ëmbël dhe të parashikueshme. Ema dhe Arbeni kishin mbushur 2 vite martesë, një periudhë që për shumicën e çifteve të reja shqiptare shënon konsolidimin e jetës bashkëshortore, përshtatje me prindërit e burrit dhe planet e para për të zgjeruar familjen. Vjehra e Emës, Shpresa, ishte një grua tipike e përkushtuar pas shtëpisë, e heshtur, që e kalonte pjesën më të madhe të ditës me zgatimit, për kujdesjes për kopshtin dhe punëve të përditshme. Ndërsa vjehri, Sokrati, ishte shtylla e asaj shtëpie, një burr rreth të 50-tave, i respektuar në lagje, gjithmonë serioz, fjalpak dhe me një autoritet që nuk guxonte ta sfidonte kush. Në këtë kuadër familjar, vizitat e Valbonës, nënës së Emës, priteshin gjithmonë me gëzim. Valbona ishte një grua e divorcuar prej vitesh, që jetonte vetëm në qendër të qytetit. Ishte ende në kulmin e elegancës së saj, një grua që kurohej me detaje, vishej bukur dhe rezatonte një energji që binte në sy sapo hynte në dhomë. Në muajt e parë, ajo vinte vetëm fundjavave, duke sjellë ëmbëlsira apo dhurata të vogla për vajzën dhe dhëndrin, duke pirë kafe me krushkën dhe duke treguar respekt të madh për Sokratin si krye familjar. Por, pa kuptuar se si, frekuenca e këtyre vizitave filloi të ndryshonte. Nga një herë në javë, Valbona filloi të shfaqej te porta e shtëpisë 2 apo 3 herë në javë, shpeshherë edhe gjatë ditëve të javës, kur Arbeni ishte në punë dhe Ema sapo kthehej nga zyra. Pretekstet ishin nga më të ndryshmet. Isha këtu afër për të bler diçka, të solla këtë recetën që më kërkoi Shpresa, ose thjesht më mori malli për një kafe. Ema, fillimisht, u ndje mirë. I pëlqente që Ema kishte krijuar një marrëdhënie aq të afërt me familjen e burrit të saj. Megjithatë, intuita e saj, ajo ndjesia e hollë dhe mprehtë që gratë kanë të lindur por shpesh përpiqen ta injorojnë, filloi të regjistronte disa detaje të vogla, pothuajse të padukshme, që prishnin harmoninë e zakonshme. Ndryshimi i parë dhe më i dukshëm ishte te vetë Sokrati. Ai, që zakonisht pas pune izolohej në dhomën e tij për të parë lajmet ose dilte në obor për të rregulluar diçka, tani kishte filluar të qëndronte më shumë në sallon. Kur Valbona ishte e pranishme, Sokrati ndryshonte tërësisht. Serioziteti i tij i ngurtë shkrihej. Ai bëhej i qeshur, i vëmendshëm dhe tregonte një galanti që Ema nuk ja kishte parë kurrë më parë. Kur Valbona fliste apo bënte ndonjë shaka, Sokrati e ndiqte me sy, me një shikim që zgjaste disa sekonda më shumë nga ç'duhej për një bisedë normale mes krushish. Më pas, erdhën detajet e parfumit dhe pamjes. Ema vuri re se nëna e saj, sa herë që paralajmëronte se do të vinte për vizitë, vishej me një kujdes të jashtëzakonshëm, fustane që i theksonin linjat, një grim më i rënduar se zakonisht dhe një parfum i fortë, i ëmbël, që mbetej në ajrin e sallonit edhe pasi ajo largohej. Nga ana tjetër, Sokrati, i cili zakonisht qëndronte me rroba shtëpie të thjeshta, filloi të ndërrohej dhe të hidhte kolonji përpara se Valbona të kalonte pragun e shtëpisë. Një ditë, ndërsa po përgatiste kafe në kuzhinë, Ema dëgjoi një të qeshur të mbytur nga salloni. Kur hyri me tabaka në dorë, pa nënën e saj që po rregullonte jakën e këmishës së Sokratit, duke i thënë diçka me zë të ulët. Sa paman Emën, të dy u larguan me nxitim nga njëri tjetri. Valbona filloi të rregullonte flokët e saj me nxitim, ndërsa Sokrati mori menjëherë pamjen e tij serioze, duke u kollitur sikur t'i kishte mbetur diçka në fyt. "Çfarë po bënit?" pyeti Ema me një ton gjysmë shaka, por me sy që vëzhgonin çdo lëvizje. "Asgjë." Shpirti i mami, u përgjigj Valbona me një zë paksa shumë të lartë, artificial. "Po i thosha Sokratit që kjo ngjyrë këmish e tregon shumë më të ri. Duhet t'i marrësh edhe Arbenit një të tillë." Ky justifikimi shpejt nuk e binte Emën. Diçka në ajër ishte e rëndë, e tensionuar. Ishte një lloj energjie fshehtë, një kod komunikimi që zhvillohej në heshtje, përmes shikimeve që shkëmbeheshin kur vjehra e saj, Shpresa, kthente shpinën për të shkuar në kuzhinë. Shpresa, me mirësinë dhe naivitetin e saj, nuk dyshonte asgjë. Ajo e priste Valbonën si motër,
pa e ditur që në çatin e saj po thurej një intrig që do t'i shkatëronte familjen. Dyshimet e Emës filluan të ktheheshin në një maks të heshtur natën. Ajo e gjente veten duke analizuar çdo fjalë, çdo lëvizje. Pse nëna e saj pyeste gjithmonë: "A është Arbeni në shtëpi?" Po Sokrati, a u kthye nga puna përpara se të nisej? Pse Sokrati kishte filluar të ofrohej gjithmonë e më shpesh për ta përcjell Valbonën deri te makina apo deri në stacion, duke u vonuar ndonjëherë më shumë se ç'duhej për një distancë aq të shkurtër? Ema u përpoq t'i largonte këto mendime nga koka. Janë thjesht cmira të mia, ose po bëhem paranojake, i thoshte vetes para pasqyrës, duke u ndier në faj që po mendonte diçka aq të tmerrshme për nënën e saj dhe vjehrin. Në traditën shqiptare, një dyshim i tillë është aq i rëndë saq edhe thjesht ta mendosh të bën të ndihesh e ndotur. Por, pavarësisht përpjekjeve të saj për të gjetur qetësi, ajo ndjesje ftohtë në stomak nuk largohej. Atmosfera në shtëpi nuk ishte më e njëjta. Nën sipërfaqen e një familje të lumtur e të respektuar, po rritej një sekret i errët, dhe Ema po e ndjente se ditët e qetësisë së tyre ishin të numëruara. Dyshimet që kishin birë në mendjen e Emës vazhduan ta brenin për javë të tëra, duke u kthyer në një peshë të rëndë që nuk e linte të flinte natën. Çdo darkë kur shtrihej pranë Arbenit, ajo ndjente një lloj faji të tmerrshëm thjesht sepse mbante ato mendime në kokë. Si mund të dyshonte te nëna e saj, tek ajo grua që e kishte rritur e vetme me aq sakrifica? Si mund të mendonte ashtu për Sokratin, burrin që i gjithë fisi e merrte për shembull të nderit dhe burrërisë? Megjithatë, intuita nuk gënjen kurrë. Ajo vetëm sa pret momentin kur e vërteta vendos të zhvishet plotësisht. Dhe ajo ditë erdhi, më e ftohtë dhe më e pamëshirshme, nga sa Ema do ta kishte imagjinuar ndonjëherë. Ishte një mërkurë e nxehtë korriku, nga ato ditë ku vapa e Tiranës të mbyte dhe ajri dukej sikur nuk lëvizte fare. Që në mëngjes, Ema ishte ndier pa qejf. Kishte një këputje trupi dhe një dhimbje koke të fortë, therse, që nuk po ja qetësonte asnjë medikament. Në zyrë, e pati të pamundur të përqendrohej mbi dokumente. Rreth orës 2 të pasdites, pasi pa që gjendja e saj po përkeqësohej dhe tensioni i kishte rënë ndjeshëm, shefi i saj i sugjeroi të largohej për në shtëpi që të pushonte. Gjatë rrugës me makinë, Ema mendoi për situatën në shtëpi. Sipas planit që kishte dëgjuar në darkë, shtëpia duhet të ishte bosh ose pothuajse bosh. Arbeni kishte një takim të rëndësishëm pune në Durrës dhe nuk pritej të kthehej para mbrëmjes. Vjehra e saj, Shpresa, kishte njoftuar që herët se do të shkonte të vizitonte të motrën në spital, e cila sapo kishte kryer një ndërhyrje kirurgjikale dhe kishte thënë se do të qëndronte atje me shërbim pothuajse gjithë ditën, ndërsa Sokrati, me sa dinte Ema, duhet të ishte në dyqanin e tij të materialeve të ndërtimit, ku zakonisht nuk largohej deri në orët e vona të pasdites. Kur Ema ktheu makinën në rrugicën e shtëpisë, vuri re diçka që ja shtoi rrahjet e zemrës pa ndonjë arsye të dukshme. Makina e Sokratit ishte e parkuar në oborr nën hije. Ky ishte vetëm detaji i parë. Ema parkoi pas tij, mori çantën dhe eci drejt portës kryesore me hapa të ngadaltë, e këputur nga dhimbja e kokës, por edhe nga një ndjesje e çuditshme ankthi që po i kthehej në stomak. Ajo nxori çelësat dhe hapi derën kryesore me sa më pak zhurmë, me qëllim që të mos zgjonte askënd nëse Sokrati ishte shtrirë për të fjetur. Kur hyri në korridorin e freskët, shtëpia ngjante e zhytur në një qetësi absolute, pothuajse të panatyrshme. Dritaret e sallonit ishin të mbyllura dhe grilat e ulura gjysmë, duke krijuar një drithije të zymt. Ema hoqi këpucët dhe pikërisht aty, syt i ran mbi rreshtin e këpucëve pranë derës. Aty ndodheshin një palë sandale të kuqe, me tak të lartë, të lëna paksa nxitimthi, njëra mbi tjetrën. Ema i njohu menjëherë. Ishin sandalet e nënës së saj, Valbonës. Ato sandale që ja kishte parë t'i blinte vetëm 2 javë më parë. Një val e ftohtë i kaloi nëpër të gjithë trupin, duke ja mpirë gjymtyrët. Çfarë bën mami këtu në këtë orë? Pse nuk më tregoi që do të vinte? Dhe pse shtëpia është kaq e heshtur? Pyeti veten, ndërsa dhimbja e kokës sikur ju zhduk në një sekond,
e zëvendësuar nga një adrenalin e pastër frike. Ajo thiri lehtë, pothuajse në përshpëritje. Mami, ka kush në shtëpi? Asnjë përgjigje. Vetëm zhurma e lehtë e kondicionerit që punonte diku në katin e dytë. Emma filloi të ngjiste shkallët e drunjta që të çonin në katin e sipërm, aty ku ndodheshin dhomat e gjumit dhe dhoma e miqve. Çdo hap i saj ishte i llogaritur, i lehtë si një maceje. Ndërsa afrohej në fund të korridorit të katit të dytë, filloi të dëgjonte zëra. Nuk ishin zëra bisede normale. Ishin përshpëritje të mbytura, të qeshura të ulta dhe një lloj frymëmarrje e shpejtuar që vinte nga dhoma e miqve. Ajo dhomë që përdorej rrallë, vetëm kur rrinte dikush për darkë. Emma e gjeti veten përpara derës së asaj dhome. Dera nuk ishte e mbyllur plotësisht me çelës. Ishte lënë nxitim gjysmë e hapur, duke lënë një hapësirë prej pak centimetrash. Emma afroi syrin te ajo e çare mallkuar, duke u lutur me çdo qelisë të trupit të saj që ajo që po mendonte të mos ishte e vërtetë. Po lutej që të gjente nënën e saj duke parë ndonjë dokument, ose duke biseduar për ndonjë problem me Sokratin. Por realiteti i asaj pasditeje ja topëtoi jetën në mijëra pjesë. Përmes asaj hapësire të ngushtë, Emma pa nënën e saj, Valbonën dhe vjehrin e saj, Sokratin. Ata nuk po bisedonin. Ata ishin të përfshirë në një përqafim pasionant, të zhveshur nga çdo lloj turpi, morali apo respekti për njerëzit që i rrethonin. Sokrati po i përshpëriste fjalë të ëmbla në vesh, ndërsa Valbona e shtrëngonte pas vetes me një familiaritet që tregonte qartë se kjo nuk ishte hera e parë që ndodhte. Ajo s'ken mbante erë trafti të vjetër, të konsoliduar në kohë, të kryer pikërisht aty, në shtëpinë ku Emma supozohej të ndërtonte lumturinë e saj. Bota e Emës u ndal. Ajo ndjeu një përzierje të fortë në stomak, dhe gjunjët filluan t'i dridheshin aq shumë sa u detyrua të kapëshe pas murit që të mos rrëzohej. Ajri ju bllokua në fyt dhe për disa sekonda nuk po merrte dot frymë. Gjithçka që kishte besuar, koncepti i saj për familjen, për nënën që e konsideronte shoqen e saj më të mirë, për vjehrin që e respektonte si baba, gjithçka u shpërb në atë dhomë të errët, në dritën e zbetë që hynte nga grilat. Në atë moment, tronditja ishte aq e madhe sa që dora e saj, e mbytur në djersë të ftohta, rrëshqi nga muri dhe preku dorëzën e derës, duke bërë një zhurmë të mpret krisje në heshtjen e shtëpisë. Ajo krisje e vogël e dorëzës së derës o shtiu në korridorin e heshtur si një shtën e arme. Brenda dhomës, lëvizjet u ndalën me një herë. Sekundi që pasoi ishte një amulli absolute, një ngrirje e kohës ku asnjëra palë nuk merrte dot frymë. Emma, e shtyr nga një forcë mbinatyrshme që buronte nga dëshpërimi dhe thyerja shpirtërore, nuk u largua. Përkundrazi, me një lëvizje të ngadaltë të prerë, ajo e shtyu derën plotësisht, duke hapur atë gjerë e gjatë. Skena që u shpërfaq ishte tabloja e gjallë e turpit dhe panikut antik. Valbona u shkëput me nxitim, pothuajse duke u rrëzuar përmbys mbi krevat, ndërsa duart i dridheshin në mënyrë të kontrollueshme tek përpiqej të mblidhte rrobat e shpërndara dhe të mbulonte trupin. Fytyra e saj, zakonisht e kuruar dhe plot vetbesim, u zverdh si dylli, ndërsa sytë ju zgjeruan nga një tmerr i pastër kur ndeshi shikimin e së bijës. Sokrati, nga ana tjetër, u ngrit në këmbë si i goditur nga rufeja. Ai burr autoritar, që me një fjalë ngrinte peshë shtëpinë, tani duke i zvogëluar, i thyer dhe i zhveshur nga çdo grim dinjiteti. Këmisha e tij e zbërthyer dhe flokët e çrregullt dëshmonin tradhtin që asnjë fjalë nuk mund ta fshinte më. Emma qëndronte në pragun e derës, e palëvishme si një statuj mermeri. Lotët i rridhnin vetiu, të nxehtë mbi faqet e ftohta, por sytë e saj nuk kishin lot dobësie. Kishin një dritë akulluese, një përzierje neverie dhe zhgënjimi që mund të vriste më shumë se çdo fjalë. Ajo priste që ata të thonin diçka, të dëgjonte se deri ku mund të shkonte guximi i tyre për të gënjyer. Emma, zëri i Valbonës doli si një gurgullim e mbytur, mezi e dëgjueshme. Ajo u afrua drejt së bijës me duart e shtrira përpara, si për t'i kërkuar mëshirë apo për ta prekur. Por Emma bëri një hap pas,
duke shfaqur një neveri aq të madhe saq e ëma u ndal në vend. Ema, shpirti i mami, të lutem, mos gjyko kështu, nuk është ashtu siç duket. Ishte një moment, një gabim, të lutem, dëgjo mua. Justifikimi së ëmës ishte aq banal dhe i paturp, saqë emës i shpëtoi një e qeshur e shkurtër, histerike, që doli nga thellësia e shpirtit të saj të coptuar. Nuk është ashtu siç duket, foli në fund Ema, me një zë të ulët, por që peshonte si plumë në atë dhomë. Po si është, mami? Apo më thon sytë e mi gënjeshtra? Ti, nëna ime në krevatin e shtëpisë sime, me vjehrin tim, me baban e burrit tim? Në atë moment ndërhyri Sokrati. Ai u përpoq të rimerte veten, duke përdorur atë tonin e tij të zakonshëm, gjysmë urdhërues, që synonte të kontrollonte situatën përpara se ajo të kthehej në një katastrofë publike. Ema, dëgjo këtu, tha ai duke u kollitur dhe duke mbërthyer këmishën me duar që ende i dridheshin. U bë çfarë u bë, nuk kemi çfarë të ndryshojmë tani, por ti duhet të mbledhësh veten. Shiko përreth. Mendon për Arbenin, mendon për nënën tënde, për mua, për familjen. Nëse kjo gjë del jashtë kësaj dhome, ne jemi të shkatëruar. Kjo gjë duhet të mbetet mes nesh. Kuptove? Do uremi e do e zgjidhim si njerëz të rritur. Si njerëz të rritur, përsëriti Ema, duke e parë Sokratin me një përbuzje të tillë që e bëri burrin e moshuar të ulte shikimin për tokë. Ju keni shkelur mbi mua, keni shkelur mbi Arbenin, mbi shpresën që ju shërben e ju beson si e marr. Ju keni shkatëruar gjithçka dhe tani kërkoni që unë të bëhem bashkëpunëtore në turpin tuaj? Paniku në dhomë u bë i prekshëm. Valbona filloi të qante me dëshpërim, duke u gjunjëzuar pothuajse përpara së bijës. Ema, të përgjërohem. Nëse merr vesh gjë Arbeni apo bota, unë nuk mund të jetoj më. Do vras veten, Ema. Mos ma bëj këtë, jam nëna jote. Dëgjimi i asaj fjale, nëna jote, në atë kontekst, ishte goditja e fundit për Emën. Ajo ndjeu një val të fortë të përzierje dhe një dëshirë të madhe për të ikur sa më larg atij, ajri të ndotur nga gënjeshtra dhe tradhtia. Ajo nuk u mjaftua me asnjë fjalë tjetër. U kthye me rrëmbim, duke i lënë ata të dy në dhomë, të përhumbur në tmerrin e asaj që sapo kishte ndodhur. Ema zbriti shkallët me vrap, pothuajse duke u rrëzuar. Valbona doli në korridor duke bërtitur emrin e saj, e mbuluar me nxitim me një çarçaf, por Ema nuk ndaloi. Ajo mori çantën në korridor, doli me vrap nga porta kryesore dhe u fut në makinë. Duart i dridheshin aq shumë sa që ju deshën 3 përpjekje për të futur Chelsin në marsh. Kur makina u ndez, ajo dha gaz duke lënë pas oborrin e asaj shtëpie që nga ai moment nuk do të ishte kurrë me sajat, ndërsa në pasqyrën e pasme shite figurën e dëshpëruar të së ëmës që qëndronte te porta, duke kuptuar se sapo kishte humbur vajzën e saj përgjithmonë. Ema ngiste makinën pa asnjë destinacion të qartë, me lotët që i verbonin shikimin dhe rrugët e Tiranës që i dukeshin si një lëmsh i pakuptimt. Sirenat e makinave dhe zhurma e qytetit mbyteshin nga rrahjet e shpejta të zemrës së saj. Gjithçka që donte ishte të zhdukej, të shkonte në një vend ku askush nuk e njihte dhe ku nuk kishte nevoja t'i jepte shpjegime askujt. Pasi u rrotullua për gati një orë nëpër rrugët e kryeqytetit, ajo ndaloi përpara një hoteli të vogël dhe diskret në periferi. Mori një dhomë me emër tjetër, u fut brenda dhe kyçi derën. Sa po u ul në krevat, telefoni i saj shpërtheu. Ekrani ndriçohej pa pushim. Mami, Sokrati, mami. Kishte me 10 mesazhe. E ëma i luteshte, i përgjërohej, e kërcënonte se do të bënte diçka të rëndë nëse ajo fliste. Sokrati i shkruante me një ton më strategjik, duke i kujtuar pasojat, turpin dhe se si ky lajm do t'i shkatëronte jetën edhe asaj vetë. E pështirosur nga ai lum hipokrizie, Ema e fiku telefonin, e hodhi mbi tryez dhe u mblodh kruspull në errësirë. Gjatë 2 ditëve të ardhshme, Ema përjetoi një izolim total. Nuk hëngri pothuajse asgjë. Vetëm pinte ujë dhe shihte tavanin. Në mendjen e saj u zhvillua një luftë e egër. Një pjesë e saj, e rritur me mentalitetin tradicional ku për hatër të familjes dhe burrit duhen mbyllur syt,
I thoshte të heshte, të shtirej sikur nuk kishte parë gjë dhe të vazhdonte jetën për të mos shkaktuar një tërmet që do të merrte përpara të gjithë. Por pjesa tjetër, ajo më racionalja dhe e dinjitetshmja, refuzonte të jetonte në një teatr absurd. Si mund t'i shuronte në sy vjehrës së saj, shpresës, duke e ditur se çfarë bënte I shoqi me krushkën? Si mund të shtrihej në krevat me Arbenin, duke mbajtur një sekret që do t'i helmonte çdo ditë të jetës? Në mëngjesin e ditës së tretë, Ema mori një vendim. Ndezi telefonin dhe pas se kishte edhe disa thirrje të humbura nga Arbeni, I cili ishte I shqetësuar se ku ndodhej. Ajo I shkroi vetëm një mesazh të shkurtër. Të lutem, hajde te kafeneja e vogël pranë liçenit të Farkës. Tani, është urgjente. Kur Arbeni mbërriti, ai ishte I zymt dhe I alarmuar. Ema, çfarë po ndodh? Në shtëpi ka një ngrirje të tmerrshme. Ima të nuk flet, të jesh nën nuk e ngre telefonin. Çfarë ka ndodhur midis jush? Ema e pa drejt në sy. Sytë e saj ishin të skuqur, pa gjumë, por shikimi ishte I prerë. Ajo nuk mori rrugë tërthore. Me një zë të palëkundur, por me dorën që I dridhej mbi gotën e ujit, ajo I tregoi gjithçka. I tregoi për dyshimet e para, për parfumet, për këmishët, dhe në fund, për atë pasdite të së mërkurës. I përshkroi skenën në dhomën e miqve saktësisht ashtu siç e kishte parë. Reagimi I Arbenit ishte I dhimbshëm për tu parë. Fillimisht ai ngriu. Një e qeshur nervoze I doli nga buzët, si për të thënë se kjo ishte një shaka e shëmtuar. Por, duke parë fytyrën e Emës dhe Lotët që filluan t'i rridhnin përsëri, ai kuptoi se nuk ishte gënjeshtër. Fytyra e tij u skuq, venat në qaf ju fryn dhe goditi tavolinën me grusht. Ai burr, që e kishte parë të Glycerin si idhullin e tij të moralit, dhe ajo vjerë, që e respektonte si nënën e dytë, e kishin goditur pas shpine në mënyrën më të poshtër të mundshme. Ima të, bërtiti ai me zë të mbytur, duke mbuluar fytyrën me duar. Dhe nëna jote, si mundën të na bëjnë këtë? Në atë moment, dhimbja e tyre u bë një. Ata qëndruan të përqafuar në atë kafenet e izoluar, duke qarë jo për fundin e dashurisë së tyre, por për humbjen e pafajësisë dhe shkatërimin e botës që njihnin. Zbulimi I këtij sekreti ishte si një lëshim I një bombe atomike mbi të dyja familjet. Nuk kishte më kthim pas. Arbeni u kthye në shtëpi atë natë jo për të biseduar, por për të bërë gati valigjet e tij dhe të Emës. Përballja e tij me Sokratin ishte e dhunshme dhe e shkurtër. Arbeni nuk e goditi të atin fizikisht. E goditi me fjalë, duke I thënë se për të, ai kishte vdekur dhe se nuk mbante më emrin e një burri që tradhtonte gruan e tij me nënën e nuses së djalit. Shpresa, vjehra e Emës, e mori vesh të vërtetën menjëherë pas largimit të rit. Goditja për të ishte aq e rëndë sa që përfundoi në spital për shkak të tensionit të lartë dhe një krize kardiake. Kur u kthye në shtëpi, ajo kërkoi divorcin e menjëhershëm, duke ndarë shtëpinë dykatëshe me një mur të ftohtë heshtjeje dhe duke mos I folur më Sokratit asnjë fjalë. Megjithse jetonin nën të njëjtën çati për shkak të procedurave të gjata gjyqësore. Sokrati, njeriu që dikur gëzonte respektin e gjithë lagjes, u kthye në një hije. Turpi u përhap shpejt në përthashethemet e të afërmve, dhe ai nuk guximte më të dilte as në rrugicën e shtëpisë. Nga ana tjetër, fati I Valbonës ishte po aq I zymt. Ema nuk pranoi asnjëherë ta takonte. Kur e ëma guxoi të shkonte në punë për t'i kërkuar falje, Ema porositi sigurimin që të mos e linte të hynte dhe I nisi një mesazh të fundit. Për mua, ti nuk je më nëna ime. Je thjesht gruaja që më shkatërroi jetën. Mos më kërko më kurrë. Valbona u izolua në apartamentin e saj në qendër të Tiranës, e braktisur nga miqtë që morën vesh historinë dhe e gërryer nga faji dhe vetmia. Po Ema dhe Arbeni, ata u shpërngulën në një apartament me qira në anën tjetër të qytetit, duke u përpjekur të shpëtonin martesën e tyre. Ata e donin njëri tjetrin. Nuk kishin asnjë faj për mëkatet e prindërve të tyre. Por, dashuria ndonjëherë nuk mjafton kur muret e shtëpisë janë të lyera me turp. Sa herë që Arbeni shite Emën, shite fytyrën e Valbonës dhe tradhtinë e të atit.
Sa herë që Ema shite Arbenin, i kujtohej Sokrati dhe ajo pasdite e nxehtë korriku. Çdo fest, çdo ditëlindje, çdo bisedë për fëmijë kthehej në një kujtesë të dhimbshme, se ata nuk kishin më prindër për t'i ftuar apo për t'u gëzuar me ta. Pas 6 muajsh përpjekje të mundimshme dhe seancash të gjata te psikologu i çifteve, ata u ulën sërish ballë për ballë. Nuk mundemi më, apo jo, pyeti Arbeni me zërin që i dridhej. Ema tundi kokën lehtë, me lot në sy. Jo, Arben, sa herë që të shoh atë dhomë, dhe ti sheh të njëjtën gjë tek unë. Meritom të jemi të lumtur, por jo bashk. Ky turp na takon ne, edhe pse nuk e bëm ne. Ata u nda me një përqafim të gjatë dhe të ngrohtë, të pastër nga çdo zemërim ndaj njëri tjetrit, por të thyer nga fati. Ema vendosi të largohej nga Shqipëria, duke marrë një ofertë pune në Gjermani, për të filluar një jetë të re ku e kaluara nuk do ta ndiqte pas si hije. Historia e tyre mbeti si një legjendë urbane e dhimbshme në rrethin e tyre. Një dëshmi e asaj se si egoizmi dhe tradhtia e prindërve mund të djegin dhe të bëjnë shkrumb e hi të ardhmen e fëmijëve të tyre.